Në fakt, të gjërat të çuditshme po ndodhen, por ajo që është e qartë, një shqetësim për çështje rrogash nga deputetët, veçanërisht në këtë periudhë që duket sikur nuk do duhet ndoshta të ishte ky prioriteti kryesor. Sorina Koti është me ne në këtë mëngjes. Zonja Koti, mirëmëngjes. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Ju përshëndes të dyve. Faleminderit që erdhët në emision. Pyetja është thjesht, çfarë halli kanë deputetët, zonja Koti? Në këto momente, deputetët nuk kanë asnjë hall përveç fushatës, qëndrimit të tyre në për zonat elektorale ku ata janë zgjedhur për shkak të garës për bashki. Kështu që mbledhja e komisionit të ditës së martë kishte si qëllim 2-3 pika në rendin e ditës, të cilat pjesa më e madhe tyre u anullua dhe për shkak të anullimit të seancës së ditës së njëjtë. Kështu që ka qenë një mos eficiencë plot e punës së parlamentit apo e komisioneve. Kjo për shkak se pushteti në këtë rast, pozita, qeveria, duan që të gjithë ministrat, deputetët të jenë në teren për marrjen e bashkive. Kjo ka sjellë që dita e marrë që kisha dhe të ngërçin që u anulluan disa nga pikat, por më kryesoria ishte pika e rritjes së rrogave për presidentin dhe më pas afektonte komplet gjithë pjesën e administratës së lartë të shtetit, institucioneve të pavarura, ku në pamje të parë duket sikur ministrat ose deputetët do të kërkonin një rritje të pagës së tyre, gjë që kushtetuta do t'ja u lejonte nëse do të ndodhte rritja e pagës së presidentit, por duke parë situatën aktuale që jemi në prag fushate, ne nuk kemi rëpritur që në parim propozimin e kryeministrit për këtë veprim kaq human nga anë e tij, sepse duket sikur çdo gjë në dorë ka kryeministri, rrit pagat kur i do qefi kryeministrit, sjell propozime për rritje pagash imagjinare për biznesin apo për nënpusa civil në prag fushatë, dhe kjo duket se ka bërë rrugë për kryeministrin për të rritur pagat ose për të bërë promovim të tij, po themi, për rritje këto pagat, dhe njerëzit detyrimisht mendojnë vetëm se si kryeministri do të rritë pagat deri në 900 euro, kur ky është një premtim imagjinar i kryeministrit, dhe për fat të keq po ndodhin të gjitha gjatë këtyre dy muajve të fundit të fushatës. Duke parë të situatë kaq kaotike që po na ndodh, sepse edhe në takimet e përditshme me njerëzit çdo gjë vërtitet rreth kryeministrit, jo rreth kryetarëve të bashkive apo problemeve reale që kanë qytetarët, ne ram dakord si Komisioni Ekonomist, ndoshta ka mbetur komisioni vetë me dignitet në atë parlament, ku thamë që diskutimin për pagat duhet të stopohet këtu dhe nuk ka rritë më të diskutonim çështje të tjera. Pjesa tjetër u la për të diskutuar pas zgjedhjeve, sepse me urdhër përsëri të kryeministrit është pezulluar çdo seancë parlamentare dhe çdo mbledhje komisioni, do të thotë që qeveria më tani nuk punon, nuk sjellë projekt ligje për qytetarët apo për të ndikuar në jetën e tyre dhe të bizneseve, por duke që gjithçka është fokusuar në marrjen e bashkive. Ne kemi gati 3 javë që nuk bëjmë mbledhje komisioni. Dita e martë ka qenë një shkelje e urdhrit të kryeministrit që ne duhet të bëjmë atë mbledhje, dhe gjithçka është paralizuar në për komisione dhe në kam. Ne kemi bërë një ndoshta jo kërkesë zyrtare, sepse afatet kohore nuk na lejonin të gjë, por me qëse konferenca kryetarëve ka rënë dakord që të kishte seanca plenare ku deputetët të diskutonin problemet e qytetarëve, duket që kryetarja e komisionit ka anulluar çdo gjë me urdhër të kryeministrit. Kështu që jemi në një situatë ku çdo gjë është fokusuar vetëm në marrjen e bashkive, urdhri kryeministrit është i pa diskutueshëm në këtë rast nga krau i pozitës, por ne si opozitarë nuk mund të binim dot pre e këtij rrengu ose e të heqjes së vëmendjes nga problemet reale të qyteteve. Sepse duhet të thonë diçka, që nëse ne do ta futrim atë projekt ligj për ta diskutuar në komision atë ditë, gjithçka do të fokusohej tek pagat e deputetëve, tek pagat e ministrave, të presidentit, do të ikte vëmendja nga çështjet reale që ne po diskutojmë tani, dhe do të akuzoheshim që si njerëz të cilët jemi të papërgjegjshëm, jemi njerëz të cilët kemi marrë votën e qytetarëve, por nuk pendojmë për qytetarët, dhe akuza nga më të ndryshmet, të cilat tashmë
janë rrotulluar në rritjet sociale. Po kjo është e vërteta. Zëra Koti, në fakt, efektet që do të shkaktoj kjo rritje e pagave në bugjetin e shtetit do tjetë 959 milion lek, ose e thënë ndryshe 8.6 milion euro. I shkakton kjo një dëm bugjetit të shtetit, apo qeveria ndoshta e ka të lehtë për t'i menaxhuar dhe përballuar shifrat të tila? Ne kemi thënë shumë herë që buxheti i shtetit keq menaxhohet dhe nëse duhet të menaxhohet si duhet, ka vend dhe për rritje pagash reale të nënkusave civil, ka rritje pagash për institucionet kryesore drejtuese të vendit, sepse nga ana psikologjike, morale dhe profesionale, paga është një tregues që sa paguhesh, aq edhe ti vlen nga një herë. Do më në shkon automatikisht në të një këndi puna që bën ana profesionale, angazhimi yt, koha që ti harxhon me pozicionin që ke real. Sepse për fat të keq në Shqipëri matesh me sa paguhet dhe sa i rëndësishëm je. Sepse këtu kemi këtë lloj zbalancimi. Kështu që efektet që do të shkaktonte kjo rritje në buxhetin e shtetit mund të përballoheshin nga zëra të tjera të cilat nuk janë të mirë menaxhuar në atë buxhet. Duke mos haruar që edhe pagat të cilat kryeministri pretendon që do t'i rritë që nga muaj maj dhe në vazhdim, përsëri do të kenë efekte në buxhetin e shtetit, disa do të paguajnë. Madje edhe rritja e pagave, nëse do të ndodhë realisht, do të sjellë më shumë para në buxhetin e shtetit në zërin e tatimin mbi të ardhurat individuale, ose tatimin mbi të ardhurat, sigurime shëndetësore, sigurime shoqërore, kështu që gjithçka do të pasohet me një rritje të detyrimeve që ti ke ndaj shtetit në këtë rast. Dhe duke parë dhe skeman e sigurimeve që është një katastrofë në Shqipëri, ndoshta kjo do të ndikonte që ata që marrin më shumë duhet të paguajnë më shumë në shtet. Por unë i fliksojnë përsëri momentit që edhe nëse pagat do të rriten dhe ne duhet të paguajmë më shumë në shtet, pas nëse pagat që janë të deklaruara, sepse këtu në Shqipëri kemi dhe një evazion shumë të lartë dhe një ekonomi të errët ku njerëzit punojnë në 2-3 punë dhe janë të padeklaruar. Do të rritim kontributet tona të deklaruara, por them ne, të gjithë ne të cilët punojmë në këtë rast. Por, nuk besoj se buxheti i shtetit do të ndikohej kaq shumë nga një rritje e pagës së administratës ose të nënpunësave, duke marrë parasysh që rritja e pagës duhet të kalojë automatikisht në një rritje të eficiencës të atyre që e marrin pagën, sepse në Shqipëri, për fat të keq, kemi një eficiencë gati 25% të administratës publike. Dhe kjo është e thënë nga studime ndërkombëtare, ku në Shqipëri eficienca është 25%. Tani imagjinoni se sa efektivitet ka puna në shtet, apo se si matet. Për të fatë të keqë, këtu puna nuk është e matëshme, nuk ka objektiva të plekëta, ashtu si të ka sektori privati cili është më konkret. Por, paga automatikisht shkon dhe me dignitetin e personalitet, ose të drejtuesit të institucionit, i cili ka dhe një barë ndoshta jo vetëm profesionale, por edhe qytetare. E shohim pak politikisht, zonja Koti, ky konsensus politik mes palëve, ky pakt, çfarë tregon? Nuk ka qenë pakt, sepse nuk është kërkuar një gjë e tillë, por kemi qenë ne të parët që kemi stopuar diskutimin e këtij projekti ligji, madje ka qenë zoti Spau, i cili e ka marrë fjalën i pari në komision, i cili ka propozuar që kjo diskutim të shtyhet për tej 14 maj, sepse çdo gjë do të fokusohet më pas te pagat, dhe ka pasur dhe një reagim pozitiv nga kolegët e pozitës në këtë rast, të cilët kanë rënë dakord që kjo nuk ishte një çështje diskutimi dhe kryetari i saj zoti Shalsi e ka miratuar, sepse ka pasur një reagim të brendshëm që në momentin e parë që është lejuar individës. Zëra Koti, në fakt, pagat u rritën vetëm pak kohë më parë. Pse duhet të rriteshin sërish, da është më tepër, vetëm 2 javë për para garës elektorale, për para zgjedhjeve lokale në vend? Kjo është ajo çështja që është diskutuar, që kryeministri e ka te kaluar të nëshmë kompetencën e ti në këtë garë, sepse këtu është gara për pushtetin vendor, por duke që nuk po garoj më për pushtet vendor, po garoj për qeveri, sepse dhe programet janë në nivel kombëtar, oferta që bën kryeministri për shteti janë të gjitha që varen nga qeveria. Nuk kemi diçka konkrete që propozohet nga kryetarët e bashkive ose nga kandidatët e tyre. Është tërhequr vëmendja komplet të pushtetit qendror dhe duket që Rama kërkon të ketë në
në vëzhgimin e tij ose në urdhrin e tij të gjitha institucionet, të gjitha hallkat, pushtetin lokal, po e po. Dhe duke që ka marrë flerë sa i në dorë duke bërë një fushat kombëtare, përsëri me politika të cilat lidhen me qeverisjen qendrore dhe jo me atë vendore. Dhe pagat, qeveria vërtet thotë që unë kam të drejtën për të rritur pagat dhe efektet e tyre në radhë, por të mos harojmë që po e bën ENKA-s në këtë fushat për të tërhequr sa më shumë vota. Duke që hyrja në garë e Partisë Demokratike me aleatët e saj, me koalicionin Bashkë Fitojmë, e ka vënë në lëvizje gjithë aparatin qeveritar dhe duke ditur që ata kanë gjeshit e një bashki, kanë pushtetin, kanë parat, kanë infrastrukturën, kanë gjithçka që mund të ketë një fushat normale. Unë ndjej të pak në këtu në Korçë dhe në qarkun që unë mbuloj, që presion ishtë rritur në mënyrë të ndjeshme nga ana e qeverisë dhe nga ana e kryetarëve të bashkive aktual, presionin ndaj qytetarëve me po themi me premtime të cilat ndoshta edhe nuk varen nga ata realisht, por varen me premtime që bën kryeministri, dhe një nga ato është rritja e pagave, duke u thënë që votoni Partinë Socialiste se do ju rriten pagat. Çfarë ka lidhje kryetari bashkisë në këtë rast me propozimet që bën kryeministri janë të pa lidhura me njëra tjetrën, ose me presionet të tjera me marrjen e kartave të identitetit të cilat kanë filluar tashmë të ndodhin, me pagesën e votës, ku unë jo më larkë se dije ka marrë një informacion që vota ka filluar për të bërë të bëhet. Dhe kjo është një situatë kaotike që do të futë Shqipërinë përsëri në atë ngërçin që ne ndodhemi gjithmonë përpara situatave elektorale. Kryeministri në këtë rast është të vënë në një gjendje alarmi, sepse po sheh që kandidatët e Partisë Demokratike janë në lëvizje, janë të gjithë në teren. Dhe kështu që nuk ka mjaftuar vetëm fuqia e kandidatëve për kryetar bashkie të pozitës në këtë rast për të qenë në teren, por kanë kërkuar ndihmën e kryeministrit. Ju e shikoni vetë se sa aktiv është ai, duke premtuar gjëra të cilat nuk lidhen me pushtetin vendor. Kjo gardë do të jetë shumë e fortë, do të jetë presione jashtëzakonisht të mëdha, por ne si opozitë kemi detyrë të flasim, të jemi prezent me qytetarët dhe për të bërë denoncime të cilat ata nuk i bëjnë dot, dhe kjo është një nga ato që unë përbëj publike sot, dhe ndoshta një thirrje kandidatëve të cilët vinë nga radhët e pushtetit, të jenë më të kujdesshëm me premtimet të cilat nuk lidhen me pushtetin lokal, por janë të detyruar ta bëjnë për shkak të kryeministrit. Në qartë. Zonja Koti, megjithatë rrjedhimisht jemi detyruar të pyesim, po shohim në këto zgjedhje një përqëndrim spektakular të çdo parashikimi të kodit zgjedhor, çdo gjë që nuk duhet bërë, qeveria po e bën. Si do e adresoni dhe mbi gjitha si do e ruani një rezultat të zgjedhjeve të 14 majit sa më pranë natyralit dhe vullnetit lirë qytetarëve shqiptarë? Po, kjo është e vërtetën. Sa po e thash, ata po përdorin çdo mjet, kanë shkelur çdo rregullore të zgjedhjeve me këtë fushat. Ndoshta sikur ndonjëherë sepse as në 2021-shin nuk ka qenë ky presion kaq i fortë, sepse 2021-shi, okay, janë zgjedhje të pushtetit qendror normale që do të mbash qeverinë, të mbash vazhdimsinë dhe deri diku mirë kuptohet presioni që i bëhet të qytetarëve. Por të bësh të njëjtin presion madje të shumë fisht për pushtetet vendore, kjo është pa logjikshme. Ne që tani kemi filluar të mbledhim prova, të cilat po na vijnë nga qytetarët, patjetër që është vënë dieni dhe KQZ-ja, për të gjitha ato shkelje që tashmë janë bërë publike dhe ju keni parë dhe një raport që ka dalë nga KQZ-ja për kryetar bashkie, të cilët kanë shkelur kodin zgjedhor, madje edhe janë penalizuar me gjoba, por për fat të keq në Shqipëri këto gjobat janë të pandjeshme, dhe ata janë të gatshëm të paguajnë gjobën dhe të vazhdojnë fushatën elektorale duke bërë dhe këto shkelje. Ndoshta duhet të kërkojmë një ligjvënës të kërkojmë një ndryshim të kodit zgjedhor me penalitet akoma dhe më të forta për ata të cilët shkelin kodin zgjedhor. Sepse kemi parë të paktë për qarkun e Korçës, unë kam kryetarin e bashkisë Maliqi dhe kryetarin aktual të bashkisë Korçë, të cilët janë penalizuar për shkak të aktiviteteve të tyre jo të ligjshme gjatë fushatës, janë dënuar me një gjob minimaliste gati 100.000 lekë vjetra. Dhe ata përsërit po vazhdojnë me gjëra që mund ta shkatrojnë një kryebashkiak. 100.000 lekë vjetër. Prandaj duhet rritja rrogës. E qartë, zonja Koti, e qartë.
si Parti Demokratike aktualisht jemi duke denoncuar dhe duke i bërë publike çdo shkelje që vjen nga krau i kryetarëve të bashkive aktuale tashmë, dhe qytetarët të jenë sa më të vetëdijshëm. Për këtë kemi kërkuar ndërlimin e medias. Unë i falenderoj që Syri ka qenë gjithmonë prezent në çdo aktivitet ose në çdo denoncim tonin, por kërkojmë një mirë kuptim, ndoshta dhe një bashkëpunim të medias në këtë rast për t'i dhënë më shumë zë qytetarit, sepse opozita e ka zërin do dalin në teren. Por është qytetari ai që kërkon mbështetjen tuaj. Zëra Koti, ju falenderoj për kohën. Ju falenderojmë. Falenderoj dhe ju.